Shikues të nderuar, përshëndetje. Në kuadër të misionit Spektri Egjiptian, këtë javë kemi trajtuar çështjen e implementimit të strategjisë së integrimit të komuniteteve Roma Shkali dhe Egjiptian 2009-2015. Se si është vlerësuar kjo strategji, paknaësitë e komunitetit egjiptian këtë drejtim, cilat janë opinionet e përfaqësuesit të shoqërisë civile lidhur me këtë strategji dhe strategjinë e re 2015-2020? Pse përfaqësuesit politik të komunitetit egjiptian mendojnë se kjo strategji nuk do të ketë efekt? Megjithsesi, ndjekim kronike në vazhdim. Strategjia e integrimit të komuniteteve Roma Shkali dhe Egjiptian 2009-2015 e hartuar nga qeveria e Kosovës kishte për qëllim zhvillimin e pozitës së komuniteteve në Kosovë si grupe të marginalizuara. Donse kjo strategji kishte 11 komponenta, duke përfshirë edukimin, strehimin, shëndësinë, mediat dhe kulturën. Shoqëria civile dhe strukturat politike e vlerësojnë se kjo strategji nuk ka treguar efektshmëri. Kjo sipas tyre në mungesë të ndarjes në linjë buxhetore nga qeveria e Republikës së Kosovës. Habit Hajridini, drejtori i zyrës për qeverisje të mirë pranë kryeministrit, thotë se kjo strategji ishte një rëndësi të madhe për komunitetet, sepse do të promovonte dhe forconte mbrojtjen e të drejtjeve të komuniteteve Roma, Shkali dhe Egjiptian dhe integrimit të tyre të plot në shoqërinë kosovare. Fillimisht me mund themi që ka pas progres të mirë, edhe pse nuk jemi të kënaqur, por në disa fusha si në edukim edhe në aspektin e shëndetësisë, të vendbanimeve, domethënë kemi domethënë një progres në këtë drejtim, por gjithmonë duke mos u kënaqur. Dokumenti i ri nuk synon të jetë një dokument me vëllim të madh, siç kemi pas domethënë një strategji. Po do punojmë një dokument ma konciz, do të thotë, edhe në aspektin e vendosjes së aktiviteteve të jenë ato ma praktike, të realizueshme nga Ministri i Linjës, sepse ne si kryeministri do ta koordinojmë procesin, do ta monitorojmë se sa po zbatohet kjo nga Ministri i Linjës dhe Ministri i Linjës do jenë përgjegjës të vendosin aktivitetet. Dhe ne do mundohemi që mos vendosin shumë aktivitete dhe të kemi, domethënë, probleme më vonë, domethënë, në zbatim. Sepse e tëra do të thotë po mvaret edhe nga aspekti i buxhetit. Edhe do synojmë që qysh në fillim qeveria të ndajë domethënë të alokojë buxhet në zbatimin e strategjisë së re, sepse kjo bën të efektshëm, kjo bën të zbatueshme këtë. Dhe ajo që kemi marrë mësim nga ish dokumenti, domethënë nga strategjia e kaluame, aspekti i koordinimit në pushtetin lokal. Ne dimë që komunat kanë një përgjegjësi shumë të madhe dhe shumica e këtyre komuniteteve janë të shtrim në zonat të ndryshme, në komunat e ndryshme, dhe autoritetet lokale të komunave kanë përgjegjësi për qytetarët. I pyetur për strategjinë e re, Hajredini tha se shpreson që ajo pritet të realizohet me ndryshe, pasi sipas tij parashihet të ndahet një linjë buxhetore dhe strategjia do të ketë më pak komponenta, të cilën do të kenë prioritet. Ai shtoi se këtë çështje grupi për draftim po këshillohet çdo ditë. Në dokumentin e ri të fokusohemi edhe në kapitullat veçanta që dedikohen domethënë komuniteteve, aty ku e shohim prioritet. Nëse themi që për komunitetin egjiptas është e nevojshme ky prioritet, po e zëm si shembull ose komunitetin në Shkali që të ketë qasje më shumë në aspektin e kulturës, medjave ose sido që, atëherë duhet fokusohemi aty. Më thonë të vendosim vetë prioritetin si pas nevojës që kemi nësi qeveri dhe vetë komunitetet që i adresojmë këto probleme. Mendim pak më ndryshe ka përfaqësues i shoqërisë civile Mohamed Arifi nga Balkan Sunflowers. Kjo organizatë qeveritare ka monitoruar implementimin i strategjisë pothuajse me shumicën e komunave të komuniteteve. Përfaqësuesi i saj plan veprimin në përkomuna cilësoj si dështim, ndërsa shtoi se kjo do të ndodhë pasi shteti i Kosovës nuk ka treguar gatishmërinë dhe vullnetin politik për të implementuar strategjinë. Pasi si shtot ai, më shumë i ka dhënë prioritet komunitetit serb. Balkan Sunflowers për disa vite me radhë është marrë me monitorimin e implementimit strategjisë në nivel komunal, por poshtë edhe në nivel qendror, ndërkohë është marrë edhe me koordinimin e informatave në nivel qendror, në nivel lokal, me koordinimin e informatave në nivel lokal, kështu që nga pikpamja jonë, nga raportet që kanë dalë nga stafi i Balkan Sunflowers, është dalë që strategjia e për integrimin e komuniteteve Roma Shkali dhe Egjiptian 2009-2015 është shumë pak implementuar.
Vilibili dhe ato aktivitetet që ka qenë pa kosta financiare, shumë pak në implementue. Besoj që faji kryesor i dashur me shku të qeveria Kosovës në nivel qendror, sepse strategjia në atë kohë draftuar është për pilun nivel qendror me pak konsultime nga nivelli komunal, është finalizu me deri ku një përfshirje të mirë të shoqërisë civile, por te draftimi i planit veprimit ka pasur shumë pak përfshirje shoqërisë civile dhe qytetarëve nga këto komunitetet, dhe strategjia planit veprimit në rast është dhonte komuna pa fonde. Dhe komuna si komunë me fondet vetanake nuk ka mbujt me implementu edhe pse ndoshta ka pas vullnet, por prapë se prapë nuk ka mbujt me implementu. Në fakt, do të thotë ka pas munges të monitorimit mirë nga nivelli qëndror, ka pas munges të raportimit të mirëfillt, ka pas munges të koordinimit të informatave nivelli qëndror nivel lokal, ka pas munges të koordinimit nivel lokal, ka pas munges për gjithë përfshirje shoqërisë civile, ka pas munges të vullnetit politik në nivel lokal nga kryetar, ka pas munges të stafit, resurse humane dhe profesionale në dy aspekte, në nivel qendror në nivel lokal, mos koordinimi i ministrive të linjeve, mos alokim buxheteve, dhe shumë e shumë sante. Me të Arifi shprehet se strategjia re 2015-2020 nuk ka shumë shpresa për efekt më të madh, pasi pa u ndarë një linjë buxhetore për implementimin e saj dhe pa përcaktuar në mënyrë institucionale monitorimi dhe implementimi i saj, edhe strategjia re do të ketë fatin e sipas. Dokumentet që qarkulluan me rekomandime është shumë i dopt, nuk ka shumë informata. Tash janë duke marrë disa punëtori bazuar në ato kompanitë që kanë vendos. Unë mendoj që këto konsultime janë shumë të vogla, për 3 orë, 2 orë konsultime, më shumë janë debate mes qeverisë së qytetore, nuk ka më pru rezultate. Ne si shoqëri civile, Ballkanës Vllaçës është pjesë e platformës të organizatave që punojnë me Roma Shkëtë Gjiptian, kemi taku zyrën për qeverisë të mirë dikon 8 orë 2014, si konkluzion i dy mekanizmeve qeveritore dhe qeveritore ka dalë që të mund takun baza mujore, kjo s'ka ndodhë asë një herë. E dyta është që si platformë kemi ndërgur rekomandimet të qeveria se si e shohëm në çështjen e implementimit strategjisë aktuale, por edhe si e shohëm implementimit strategjisë ose draftimin, implementimin, monitorimin, raportimin, mekanizmat të politikës së re, por fatkesisht nuk kemi kur farë përgjigje as nga komiteti që është themelu në nivel qendror, as nga zyra për qeverisë të mirë, as kërkushesh. Kështu që si shoqëri civile jemi shumë të, do të them, në lefosun, parimisht të pakënaqur me bashkëpunimin e qeverisë me aktert e shoqërisë civile. Mendim të ngjashëm ka dhe Muharrem Aslani nga Health for All. Ai këtë strategji e vlerësoj jo të koordinuar mirë dhe vështirë të implementushëm, se pari në nivel komunal, e gjithashtu e cilësoj shumë formale dhe si jo të zbatushëm, për shkak të mungesës e vullnetit politik. Dokumenti cilën e ka hartu qeveria Republikës Kosovës ka qenë një dokument shumë formal dhe vetëm për t'i përmbushur disa kriterë dhe disa standarde që ngërkuar nga faktori ndërkombëtar në Kosovë. Mirë po, defekti ka qenë që ka mungu një vullnet politik i mirëfillt nga institucionet e Republikës Kosovës për implementim dhe zbatim të kësaj strategjie. Unë po flasë në nëmën të organizatë cilën e përfasoj organizatën Health for All dhe jam menageri projekteve, edhe thonë që për mendimin tim, implementimi strategjisë ka qenë e dështume. Domthonë ka qenë një strategji në kuptimin e plot fjalës së e dështume. Mund jam i pa dhe raportet e zyrës për qeverisë si të mirë në kuadër të zyrës së kryeministrit, edhe shumë që nuk është bërë shumë. E thonë me një ngjyrë pak më të butë, mirë po nëse përkthejmë në këtë gjuhën që ne po flasim sot, lehtëshëm mund të themi që nuk është bërë asgjë sa i përket implementimit strategjisë. Edhe pse janë harxhuar para të mëdha nga donatorët ndërkombëtar. Si pjesë e grupit për draftimin e strategjisë, ai megjithatë tha se ka shpresë që ky dokument do të ketë një efektshmëri më të madhe, pasi kryesuesi i përcaktuar nga qeveria Kosovës, Kujtim Shala, zëvendës kryeministri dhe njëherit ministri i kulturës, është duke treguar gatishmëri dhe vullnet për të strukturuar mirë çështjet që kanë të bëjnë me këto tri komunitete. Ne kemi patur disa takime me njerëzit kompetentë që janë për të draftuar këtë strategjinë e re. Unë po besoj që është të shku në një hap të copy-paste, një strategjie cila ka qenë totalisht pa implementume, mirë po ka disa sinjale dhe shihet një vullnet pak më ndryshe nga institucionet aktuale të Kosovës që krijohet një dokument i cili mund të jetë i zbatushëm dhe implementushëm në praktikë.
Mirë po, janë pak sa skeptik në këtë drejtim, kur i shohim se njerëzit cilët mirën me draftimin dhe përpilimin, janë fytyrat e njëjta që kanë qenë edhe në mandatin e kaluar strategjisë kaluar. Kështu që unë besoj që me një involvim më të fuqishëm, me një za shumë më të lartë nga shoqëria civile, po edhe përfaqësues të komuniteteve, të jenë më të organizuar dhe më të solidarizuar në atë kuptimin që të shkëmbejnë eksperiencat dhe përvojat, të ulen, të hartohet nga vetë shoqëria civile dhe vetë përfaqësues të komuniteteve, duke përfshirë edhe njerëz me ekspertizë në përpilim të strategjive, besoj që mund të dalë një dokument i mirë i cili mund të përmirësoj gjendjen e këtyre tri komuniteteve. Nuk kem një prej atyre që mendoj që krijojmë një urrëti ndaj një komuniteti të caktuar në Kosovë, sepse të gjithë jemi në një umbrellë edhe mirë po, pajtohem plotësisht që ne nuk duhet të futemi në një pako të komuniteteve. Në këtë rast Kosova është një sui generis, është që tri komunitete të futë me një emën të përbashkët dhe diskriminimi më i madh që i bëhet tyre komuniteteve është më pikërisht këtu, sepse trajtohen si një komunitet në aspektin politik shumë përfaqësues të institucioneve i njohin si një komunitet, mirë po praktika dhe realiteti është pak më ndryshe. E shohim se nuk komuniteti Ashkali dhe Egjiptian nuk kanë bajë asgjë të përbashkët me komunitetin rom, përveç se çështja socioekonomike që na bashkon me ta, ndoshta ngajherë edhe ngjyra. Pak më skeptik ndaj strategjisë u tregua përfaqësuesi politik i komunitetit egjiptian, deputeti Veton Berisha. Përveç e quajti strategjinë jo të plotë dhe të zbatueshme, ai mendon që nuk duhet të ketë një strategji fare. Pasi për integrimin dhe zhvillimin e komunitetit egjiptian që ai përfaqëson, prioritet duhet të jetë respektimi dhe implementimi i rregulloreve dhe ligjeve në fuqi, dhe jo ngulfatja dhe vërja në pako të tri komuniteteve. Zoti Berisha, strategjia për integrimin e komuniteteve Roma Shkali dhe Egjiptian pothuajse nuk ka treguar edhe atë shumë efektshmërinë e saj. Të paktën kjo vlerësohet prej shoqërisë civile, por edhe prej disa ekspertëve në këtë fushë. Si e vlerësoni implementimin e kësaj strategjie? Pikrisht, strategjia për integrimin e komuniteteve Roma Shkali dhe Egjiptian është një prej dokumenteve që qysh në fillim kemi shprehur pak kënaqësi tona, për shkak se ajo është bërë në formën më të përshpejtuar të mundshme, edhe pa një studim parabrak. Edhe për ne, si përfaqësues të komunitetit në atë kohë dhe tani, edhe kemi vlerësuar dhe po vlerësojmë që ka qenë e pritshme edhe dështimi. Vetë fakti mos arritjes rezultateve, do më thonë, nuk efekti është aq i ulët, sa që ndoshta gjendja e komunitetit egjiptian është më e rëndë tani se para strategjisë, tregon mjaft për efektet edhe rezultatet e strategjisë. Fatmirësisht, kjo strategji tash veç i ka ardhë koha e përfundimit, do të thonë veç po i përfundon mandati, që është me vështira tani po janë përpjekje të vazhdueshme që të krijohet edhe një dokument i tillë i ngjashëm dhe të japet jetësim kësaj strategjie, e cila vërtet po na shpreh pakënaqësi tona dhe deri me një mas jemi edhe të pakënaqshëm. Cili është qëndrimi konkretisht i komunitetit egjiptian? Duhet me qenë pjesë e strategjisë re, apo rezultatet e kalume ndikon që mës me qenë pjesë e kësaj strategjisë? Vetëm të jemi të qartë, çdo dokument i cili e zhvillon komunitetin egjiptian, çdo mekanizëm i cili e zhvillon e ndihmon në mbështet, jap mundësi, nuk jap lëmosh, po jap mundësi komunitetit egjiptian, për ne është e pranueshme. Ne jemi të pranueshëm dhe jemi pak a shumë si parti politike institucionalista, edhe për ne mjafton që ekziston një kushtetut e cila jap të drejtë komunitetit egjiptian që të jetojë më të drejtë atë barabarta me të gjitha komunitetet e tjera. Janë ligjet aplikueshme të cilat po ashtu japin të drejtë komunitetit egjiptian që të jetë pjesë e shoqërisë së barabartë, ndërsa mënyra specifike se si izolohet brenda tri komuniteteve për ne është e papranueshme, edhe po konsiderojmë që është izolim brenda tri komuniteteve të cilat nuk e kanë asnjë plan zhvillimit, dhe kjo i bëndon. E vërtetë të tregon se situata është e pandryshueshme, edhe me këtë rast, po ashtu e kishim kërku, një dokument i cili paraprakisht i prin një ulumtim ose një studim për jetën edhe nivelin edhe kërkesat e komunitetit egjiptian, sepse ne mendojmë që nuk janë të njëjta me komunitetet tjera. Egjiptianet e kanë një nivel edhe një pozicion i tjetër me komunitetet tjera, edhe pse ka mundësi edhe më përputh disa prej, por shumica e çështjeve që ne kemi nevojë dhe kërkojmë, janë dallojnë shumë prej komuniteteve, të cilat tentuohet që ne të futemi prapë.
As më tepër kjo strategji e ka fut edhe e ka zhvillu përdorimin e termit RAE, atë shumë sa që në Kosovë gjithnjë deri me tani, edhe tash po vrejnë disa ndryshimi për shkak të reagimeve tona, gjithnjë është mendu edhe po bëhat në atë formë sa që është mendu se gjithmonë është një komunitet i njëjtë. Kjo është fakt, kjo është praktik, që ne sot kudo që pyesim në Kosovë se kush janë egjiptianët, ata aludimin e kanë tek RAE. Domethënë asnjëherë nuk e din dallimin me bon, edhe kjo është komplet në cenim të drejtave për të deklaruar ai që je. Por nëse qeveria realizon domosdon një strategji të re për tri komunitete, Berisha nuk përjashton mundësinë për të dhënë edhe propozime, si mundësinë e krijimit të një strategjie të përbashkët me komunitetin ashkali dhe egjiptian, si komunitete siç thot ai i njëjtë, ose alternativa tjetër që nëse duhet të jetë një strategji, të ndahet me paragrafe të veçma për secilin komunitet e jo të përfshihen të trijat. Dokumenti i dytë, mundësia e dytë është që ne do të pranonim një dokument i cili është i përbashkët me ashkali, në kuptimin e asaj që kjo do të jepte një mundësi dhe një shpresë gjithë popullit tonë që edhe qeveria është ajo e interesuar që e ka kuptuar më në fund që këto dy komunitete janë të njëjta, edhe i krijon një dokument përbashkët i cili është dokument i zhvillimit, jo strategji, ndërsa du janë politika të shtetit për të zhvillu. Çdo dokument, çdo punë e cila kryhet pa pjesëmarrje të subjektit i cili ka me kanë implementues edhe ka me përjetu qatë mirë që po i ofrohet, unë mendoj që nëse anashkalojmi dhe nuk merren rekomandimet tona, atëherë rezultatet do të jetë edhe pas 5 vite ose sa do zgjat dokumenti tjetër, do të jetë i paefekshëm dhe do të dështoj. Sigurisht jam i bindur që qeveria nuk është e interesuar që të dështoj. Qeveria aktuale dështoj dokumentin se si ka dështu. Andaj me këtë rast i bëj thirrje edhe qeverisë dhe institucioneve që t'i marrin rekomandimet tona. Do të ulemi, shoqni civile sidomos, sepse kanë luajtur një rol jashtëzakonisht jo konstruktiv edhe jo bashkëpunues me partitë, edhe sepse jemi thirrur, kemi votën e qytetarëve, edhe nuk kemi arritur me ulni në një tryezë ku krejt këto çështje do t'i diskutonin bashkëresht dhe do dilni me rekomandime të përzilshme. Absolutisht unë jam liberal dhe jam i thari asaj që shoqënia civile duhet ta luajë rolin e vet. Po derisa ta luajë rolin e vet pa mbarur, po për çështjet e tilla siç janë dokumentet, atëherë vërtet nuk ja vlen nuk është në rregull që individ caktuar të marrin përgjegjësi të tilla, të cilat nuk e kanë asnjë efekt në zhvillimin e komunitetit, po kanë kundër efekt. Për strategjinë për komunitetet Roma Ashkali dhe Egjiptian, apo diçka veçmas për komunitetin Egjiptian dhe Ashkali, pritet të mirret së shpejti një vendim nga qeveria. Qeveria Kosovës është mundu të përmisoj pozitën e këtyre komuniteteve, kisha mi qujtë për shkak që gjithmoni ka fut në tri komunitetin Roma Ashkali dhe Egjiptian për mes strategjive të ndryshme, që ju tashme keni të regua dhe shme indituaj si kundështar të kësoj strategjie. Si e vlerësoni implementimin e së strategjisë të kaluame dhe strategjisë që tani po dëshirohet, draftohet dhe të futet edhe komuniteti egjiptian? Po këto strategji të qeverisë Kosovës nuk kanë qenë strategji serioze. Ma shumë këto strategji janë nxit prej faktorëve të jashtëm, faktorë ndërkombëtar, për me përmirësu pozitën e komuniteteve, se sa që ju kanë diçka përimor vetë qeverisë kanë lindë, domethënë si përmjezi këto probleme, domethënë nuk janë kom, nuk janë reale. Prandaj edhe vetë strategjia nuk ka qenë reale. Në një farë forme strategjia i ka shkel pak a shumë këto identitetin etnik të një komunitete, shpesh i ka përzi dhe i ka trajtu gati si një komunitet të rëndë. Dhe shihet që edhe implementimi i kësaj strategjie nuk ka dhënë qaq shumë rezultate. Prandaj të po se nuk ka rezultate, që dashtë të ndrohet edhe qasja e qeverisë ndaj kësaj strategjie. A mendoni që a duhet me qenë pjesë komuniteti egjiptian strategjinë e re, apo i përputhet mendimit të strategjisë kaluam? Po, na si komunitet nuk jemi as shumë komunitet i fuqishëm, të drejtën, edhe ne nuk du t'i ikum proceseve që kanë për qëllim integrimin ose përparimin e komunitetit. Në qofë se na kundërshtojmë çdo kusht strategji për qyshquen ato për integrim ose për zhvillim, atëherë nuk është reale. Mirë po,
strategjia duhet të jetë një strategji që I zgjidh problemet reale dhe besoj se se di, qeveria duhet të ketë një qasje tjetër, jo që e ka pasë për strategjinë e kalume, dhe definitivisht duhet të ketë një ndamje më theksuar aty, nuk ka nevojë që të futet komuniteti Ram dhe komuniteti Egjiptian Ashkali në një strategji të vetme, edhe pse ndoshta problemet, ka probleme që janë të ngjashme, po ka probleme, këto probleme nuk I përfshin vetëm këto komunitete, thëm, po probleme mund të përfshin edhe komunitete tjera dhe komuniteti shumicë. Pra mendoni që pra nuk është strategji të veçantë për komunitetin Ashkali ose Egjiptian në këtë rast? Me qenë damas prej komuniteteve tjera, apo tjetë me nëj komunitet tjetër ma integru në Kosovë pëse? Sa I përket strategjisë, I RDK ka kundërshtu edhe gjatë mandatit kur ka qenë e përfaqësuar në parlamentin e Kosovës, ku kuvendi I Kosovës ka miratuar rekomandimet që sa I përket strategjisë për integrimin e këtyre komuniteteve në Egjiptian Ashkali. Dhe në ato rekomandime thuhet qartë se komuniteti egjiptian të mos jetë pjesë e asaj strategjisë dhe janë propozuar disa hapa që synojnë domethënë të ekuivalentojnë ato që ka parashet domethënë strategjia për mbrojtje probleme dhe janë të identifikuar disa çështje në vend ose strategjisë janë disa hapa të propozuar në ato rekomandime që qeveria e Kosovës do të ishte mirë që të ndërmerrte ato hapa siç është investimin për arsimimin e gjeneratës të rej, investimet në infrastrukturë dhe disa hapa tjerë që s'pëm kujtohet ashtë. Respektivisht nga grupi draftues, emisioni jenë do tjetë vazhdimisht interesuar për të trajtuar me përkushtim rezultatet që dalin nga ky dokument. Shikues të ndëruar, kjo është të tëra për këtë emision. Për sugjerime, kritika apo lavdrata, na shkruani në adresën elektronike spektreegjiptiane@rtklife.com. Deri në emisionin e radhës, miropafshim.